de socialist, în șocerie patroasă și zuse, în metodat tălir și în politică revoluționare e internaționaliste. Ai oște și rua, dhe nga shenja me vogl e nacionalizmit për ngusht përges, e shodinizmit, e ekskluzivitetit nacional, ose në vlerësimi të popujve tjerë. Popujve shqiptar ka respekt për çdo popull dhe u do të mirën të gjithë popujve. Shqipëria i përmbajt pikpamje se aktualisht aspiratave të vërteta të popujve të Ballkanit, paqes e stabilitetit në këtë zonë, mund të shërbehet më mirë duke mos e lejuar superfuqit imperialiste të ndërhyjnë në punë të brendshme të vendeve të rajonit tonë dhe duke bërë hapa konkrete e konstruktive për zhvillimin pozitiv të marrëdhënieve mbi bazën e politikës së fqinjësisë së mirë. Problemi i shqiptarëve jetojnë në tokat e tyre në Jugosllavi. Nuk është problem i një minoriteti, i ardhur apo i vendosur diku në një zonë vakum, si emigracion ekonomik, as i shkaktuar nga dyndja e perandorisë osmane, dhe as nga rritja e natyrshme demografike e shqiptarve, ki shqetson mantusët e rinë së vëmbëdhenjë. Shqiptarët në Jugosllavi përbëjnë një etni, një popull të formuar në shekuj, që ka historinë, gjuhën, kulturën e vetë, një popull autokton, të cilin, si shdihet e coptuan, dhe shkëputën nga mëndheu i vetë, fuqit e mbëdha imperialiste, dhe janë nëksuan Jugosllavisë. Këta askush nuk mund të afshe. Çdo interpretim tjetër është arbitrar, është një falsifikim i rëndë, e i dëmshëm historisë. Është e pamundur të mbahet në varfëri e në njëri një popull, toka e cilit është e begat dhe grabitet nga tjerët. Është e pamundur të mbash në fringën e tankeve të bajonetave një popull të rinë si shqiptarët. Është e pamundur të shtëmrosh ose të zhdukësh historinë dhe kulturën e tij të lashtë. Është e pamundur të zhdukësh ndjenjën patriotike dhe dashurinë për mëmëdheu. Të vrullë revolucionar, këtë dashurit pa fund për partinë tonë të lavdishme, këtë besim të patundur në të ardhmen, le t'i kthejmë të dashur shokë dhe shoqe në një forcë të madhe, lëvizëse, për të realizuar detyrat në të gjitha fushat, për të kapërcyer të gjitha shirësit që do të na dalin përpara, për të forcuar dhe konsoliduar më tej fitorjet tona bazat e pathyeshme të socializmit në Shqipëri. Gjatë ditëve të kongresit doli në shtypi dhe vu në qarkullim raporti i shokut Enver Hoxha në gjuhët shqip, anglisht, frëngjisht, spanjisht dhe gjermanisht. Agjencitë e lajmeve, stacionet e radios, televizionit e gazetat e vendeve të ndryshme të botës transmetojnë dhe shkruajnë me njëherë për raportin e shokut Enver Hoxha mbajtur në kongres, për politikën dhe qëndrimin e partisë sonë në çështjet ndërkombëtare, për qëndrimin e saj ndaj problemit të Kosovës e të shqiptarëve të tjerë që jetojnë në tokat e tyre në Jugosllavi, për marrëdhëniet e vendit tonë me vendet e tjera.